Bismillahirrahmanirrahim. Të dashtën dhe të shtrejt. Tashma që jemi në stinën e verës, dhe elhamdulillah që e kemi këtë stinë, të shumët janë ata që me pyesin se cila është vepra ma e mirë për ta ba. Edhe për shpirtin e dikujt, po edhe për shpirtin tim, po edhe në dobi të komunitetit e këshu me radhë. Kjo me tërhoqi vëmendjen për të kthyer në Kur'anin familjar dhe për të gjetë se Allahu Azza wa Jall na urdhon në krye të herës dhe thotë: "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Pra ai person i cili vepron qoftë sa një grimcë vogël atomi nga mirësia, pra një vepër bamirësi, do ta shohë. Do ta shohë Allahu, do ta shohë personi që e bën të mirën, rezultatin e saj. Edhe kundërta me të kundërtën. Pra ai që vepron sa një grimcë e vogël atomi, diçka të keqe, ai do ta shohë atë. Dhe u ktheva tek hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam që flasin për dobin e ndërtimit të çezmeve apo bunarëve të ujit, apo hapjes së një shtegu për të qarkulluar uji për kupin të gjallët pa përjashtim. Edhe gjitha argumentet të mrekullueshme të dashurit e mi, argumentet të cilat do t'i vendos para durve tuaja, e nëpërmjet tyre me vunë dukje edhe një mirësi shumë të madhe dhe një veçori me të cilën spikaten muslimanët e qytetit të Shkodrës, në veçanti xhamit tona, ku në shumicën e xhamive të Shkodrës sot ka çezme të cilat janë ndërtu me qëllim që të pi ujë kushdo prej kalimtarëve. Çezme që janë hap me qëllim që njerëzit të furnizohen me ujë. Dhe sot Elhamdulillahi Rabbil Alamin, e mora makinën në mjes dhe bana një gjiro. Për ku fiksova disa prej xhamive të qytetit në të cilat ne kemi hapur apo kemi miratuar ndërtimin e çezmeve të ujit. Natyrshëm që në vendet të ndryshme i shoqërojmë ato me një plakat ku shënohet edhe emri i donatorit nëse ai ka dëshirë me e bën një gjatë të tillë. Por ka vëllezër tan, të cilët thonë, jo, unë du me e bë atë, por nuk du me u vendos emri dhe nuk vendoset emri. E janë edhe shikoni, fjala bie, xhamia e Parucës, si kur se shihni edhe në foto. Xhamia e Dërgutit, si kur se shihni në foto. Xhamia e Fushqelës, si kur se shihni në foto. Xhamia e Draçinit, si kur se shihni në foto. Xhamia e Perashit, si kur se shihni në foto. Xhamia e Dudasit, sikur se e shihni në foto. Pra në të gjitha këto xhami, por jo vetëm, ka një çezme prej ku njerëzit munden me undal, me pi ujë, ose munden me ardhë, me mush ujë, kur nuk kanë në shtëpi të tyne. Xhamia e dy vajzave, dhe xhamia e Kirasit, ku sot nuk ka një çezme, por që desht Allahu subhanahu wa taala që ditën e sotme, një besimtar i nderuar, erdi dhe më kërkoj me nërtu një qezme në hyrje të xhamisë Kirasit për shpirtin e babes e ti, një besimtar i nderuar. Dhe sot e kopsitëm edhe qezmen ma të re në qytetin e Shkodrës. Pra këto janë qezme hajratesh. Pastaj, po të shkojmë në xhamit e fshatrave, pa tjetër që do të gjejmë që në shumicën e xhamive tona, kemi hapur bunar, pra kemi hapur puse për të mirën e xhamisë dhe për të mirën e fshatit, dhe kemi vendosur po ashtu në të shumtën e tyre një madje edhe nga dy çezme, të cilat i shërbejnë njerëzve për të marrë dhe për të pi ujë, por jo vetëm njerëzit. E gjithë kjo të dashurit e mi kthehet tek origjina e këtij formimi dhe këtij shpirti të madh të muslimanëve të Shkodrës, por jo vetëm. Pejgamberi alayhi sallatu wasalam thoshte: kjo është një hadith shumë i përhapun dhe e transmeton Imam Bukhariu, Imam Muslimi, Ibn Hibani në librat e tyre të sakt. Thot pejgamberi alayhi sallatu wasalam se një ditë një burr po ecte në rrugën e tij dhe ishte vapë madhe. Thot dhe kishte një etje shumë të madhe. Dhe pa pritur gjeti një bunar. Pra një e pus i cili ishte hapur dhe ku mund të zbritej për të mush ujë ose për të pi ujë. Thot dhe i zbriti në atë pus, u fresku, piu ujë dhe u ngjit lart për të vazhduar rrugën e tij. Thot dhe për para syve
ju shfaq 100. Pra një krijesë gjorë që hante gurët në atfacin nga etja e madhe, hante gur, edhe gura lecë që kishtë aty për rrëth, nga etja e madhe. Thot nga dhemshuria për te, e hoqi shapken e ti, pra te opingen ma mirë të thush, edhe u ullet dhe njëherë atje në pus, e mushi atë, pastaj e vendosi në gojen e ti, pra e shtërmoj me dhamët e ti, dhe ashtu u njit nalt, dhe e vendosi për para durve të qenit i cili u vërsul drejt ujit, nga etja e madhe. Thot, subhanallah, Allahu e falenderoj, pra e begatoj dhe e mshiroj robin e ti për këte veprim që bani dhe i fali gjunahet e ti. Allah. Ky është një hadith të cilin pejgamberi alayhi sallatu wasallam na e thot për të na tërhek për të bërë këtë vepër me të cilën sot veçohen edhe spikasin muslimanët e Shkodrës. Dëgjoni këtë hadith tjetër. Një prej sahabeve erdhi tek pejgamberi alayhi sallatu wasallam dhe i tha: "O dërguari i Allahut, nga njëherë kafshë të ndryshme vinë edhe pinë ujë tek burimi që un kam hap. A ka ndonjë shpërblim për mua teksa e bëj një veprim të tillë?" Çe i tha pejgamberi alayhi sallatu wasallam, i tha: "Jepi të pinë. Jepi të pinë, sepse do të shpërblehesh për çdo frymë të gjallë të etur. Do të shpërblehesh për çdo frymë të gjallë të etur, pra njeri, kafsh, zog, çdo qoftë, shpen, nëse vjen edhe pin ujë aty nga etja, ti do të shpërblehesh për atë." Edhe një hadith të fundit, sepse argumentet janë të shumta, por dëshira e kësaj këshille dhe këtij mesazhi ishte për të nxit veprimin e kësaj sadakaje rrjedhse, për të nxit këtë synet të pejgamberit ton alayhi sallatu wasalam dhe për t'i thënë me zemër të hapun e me zemër të madhe, kujdo prej nesh që e ka bërë një vepër të tillë, Allahu ta shpërbleft. Dhe me i thënë kujdo prej vëllezërve tanë, motrave tona në qytetin e Shkodrës, musliman, jo musliman, vizitorve, kushdo që kalon pranë xhamive tona, ejani, pini ujë, freskohuni, sepse këto çezme të hajrit janë hap për qëllim që gjithë secili për jush të përfitoj atëherë kur ka nevojë. Transmetohet nga Hazreti Jabir ibn Abdullah radiallahu anhu se pejgamberi alayhi sallatu wasallam ka urdhëruar të ka thënë: "Kushdo që do të hap një burim uji, pra thuj një çezme, një vat, pra do të kontribuojë për të mirën e komunitetit nëpërmjet ujit, nuk do të pijë prej tij," thot, "asnjë frymë e etur, qoftë gjin, qoftë njeri, qoftë zog, vetë se do ta shpërblejë Allahu në ditën e gjykimit." Allah. Të dashnë të shtrejt, uji është burim i jetës. Në Kur'anin familar të lexojmë: "O ja'alna min al-ma i kulli shay'in hayy." Pra ne çdo gjë të gjallë kemi bërë nga uji. Prandaj sot, nëse ke mundësi, mos më shpërduru ujin, më e kursy ujin dhe më ia dhan ujin atij që ka nevojë dhe më kontribu që nëpërmjet pasunisë tënde, për veten tënde, për shëndetin e familjes tënde, për shpirtin e babës e nanës, për shpirtin e një të afërmi, për një njët, sinqeritetin e cilit e din vetëm Allahu, po mujte për me hap një bunar, pra një pus, një çezme, për me arë në ndim njerëzve, kafshëve, krijesave të Allahut, ilumi ti, pastaj ilumi ti, pastaj ilumi ti. Allahu ju dashtë.